më kalon përshtypje është që keni thonë që në kohën kur ka ardhur në Likovc, nëse s'gaboj, kryeministri Albin Kurti në detyrë që tashmë është, Sami Lushtaku e ka lut, i ka kërku me e vesh uniformën e UÇK-s, por nuk e ka vesh. Ka qenë në Arbri, Keni qenë ju prezent? Jo, në 98-ën shtabi i përgjithshëm, shtabi i përgjithshëm është themeluar në Arbri të Kosovës, po. Në Arbri të Drenicës. Dhe pothuajse deri në nëntor të 98-ës, shtabi i përgjithshëm ka qenë atje. Pastaj në nëntor të 98-ës është vendosur në Kleçkë, në malet e Pagarushës. Dhe në shtator Adem Demaçi është bërë është caktuar nga shtabi i përgjithshëm si përfaqësues politik i shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pra, po. Sepse ka dy pse e theksoj shtabit të përgjithshëm, sepse në fillim ka qenë përfaqësues politik i shtabit të përgjithshëm. Dhe kur ka ardhur atje, ka ardhur bashkë me Albin Kurtin dhe Sami Lushtaku i ka propozuar Albin Kurtit që të bëhet pjesëtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Konkretisht Sami Lushtaku. Konkretisht Sami Lushtaku. Dhe zotëria nuk ka pranuar. Unë nuk kam qenë prezent, por ama prezent në këtë sallë, në këtë vend. Po. Kanë qenë edhe 7 veta të tjerë. Kush janë ata? Të 7 persona të tjerë. Le t'i thotë Sami Lushtaku. A ka qenë baba juve aty? Jo, nuk ka qenë. Le t'i thotë Sami Lushtaku. Kjo është hera e parë. Ka qenë Thaçi këta, ish presidenti? Jo, pra jo Thaçi nuk ka qenë në moment. Po ka qenë Kadri Veseli. Po Kadri Veseli nuk mund të flasë sepse ndodhet diku tjetër, po Sami Lushtaku është gjallë dhe mund ta thotë. Kurse propozimin e dytë i është bërë kur ka vajtur, kur ka qenë në Kleçkë, në shtabin e përgjithshëm në Kleçkë, në dhjetor, atje propozimin e ka bërë Laip Brahimaj. Laip Brahimaj. Po. I ka thonë vesh edhe nuk o vesh. Po. Kjo është deklaratë e saktë. Kjo është deklaratë e saktë. Të dy personat janë gjallë dhe të dy personat mund t'i pyesni dhe mund të thonë, po, nëse unë gënjej. Pra juve mund ta pyesni, ka gënjyer Dritani apo s'ka gënjyer Dritani? Pra kaq shumë e thjeshtë. Po shumë e thjeshtë, po. Kaq është. Nuk e besoj djali i komandant Shpendit, nëse s'gaboj apo? A e ka e ka pas nofkën Shpendi po Dilaveri? Jo, Shpëtim. Shpat, Shpëtim, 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 po, Golepi. Po. Nuk besoj që djali i komandant Shpëtimit guxon me gënjy. Jo, nuk unë them që nuk po gënjej. Personat janë gjallë dhe mund të dalmi tek ti, po pse nuk guxon me vizitu Kosovën? Se unë e di që do, e do shumë ti. Shiko, unë nuk vi dot në Kosovë për arsye se jam person në kërkim nga gjykata e Hagës, pra nga kjo gjykata e Kosovës e ndodhur në Hagë, se po i themi gjykata e Hagës, po, gjykata e Hagës, po është gjykata e Hagës. Pra, pra, po. Është gjykata e Kosovës e ndodhur në Hagë. Ë akuzohem për të njëjtën vepër që akuzohet edhe Hashim Thaçi, pra për dëmtim të drejtësisë, nxjerrje të pengim drejtësisë, këto budalliqet e tyre, pra A ke zbulu ndonjë dëshmitar se unë e di që ke thonë që po, ka njerëz që janë marrë Jo, ata nuk janë dëshmitarë, unë i kam akuzuar, nuk kam sepse këtu qëndron problemi. Ë problemi thotë që më kanë ata më akuzojnë se unë kam nxjerrë emrat e dëshmitarëve, ndërkohë që unë nuk kam nxjerrë emrat e dëshmitarëve. Ata nuk janë dëshmitarë, unë i kam akuzuar për dëshmitarë të rremë, për dëshmi të rreme. Pra unë kam bërë akuzë publike që këta njerëz janë dëshmitarë të rremë. Pra është ndryshe të jesh dëshmitar dhe të nxjerrësh emrin e një dëshmitari, është ndryshe të akuzosh dikë për dëshmi të rreme. Kush janë dëshmitarë? Akuzojnë në përmend? Unë kam akuzuar 6 persona që janë për dëshmitarë të rremë në procesin gjyqësor ndaj Salih Mustafës. Dhe Salih Mustafa është akuzuar me dëshmi të rreme. E njëjta gjë është akuzuar me dëshmi të rreme edhe Pjetër Shala, edhe emrat e tyre të Pjetër Shalës dhe të familjes, ata janë një familje që e akuzojnë Pjetër Shalën. Edhe ata i kam deklaruar, pra i kam thënë, pra këta janë dy persona që për momentin është e vërtetuar që janë akuzuar me dëshmi të rreme. Edhe pjesa më e madhe, edhe dëshmitë të tjera që janë në procesin tjetër ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Rexhep Selimit dhe Bas Jakup, janë totalisht të rreme, janë përralla. Pra janë të rreme për arsye se ti i ke akuzuar këta persona për diku rreth mbi 150 serbë të vrarë ose të humbur ose të zhdukur. Ndërkohë që dëshmitë e familjarëve të tyre sërbe thonë që kur vinë në proces thonë që fëmijët e tyre, burrat e tyre, baballarët e tyre kanë qenë paramilitar, pra kanë qenë të veshur. Në momentin që ti je paramilitar, atëherë këto dëshmi nuk kanë punë në këtë proces, sepse ti e ke akuzuar për krime lufte, të vrasësh një ushtarak nuk është krim lufte. Krim lufte është vrasë një civil, pra këtu në këtë moment s'kemi vrasje të civilëve. Kemi vrasje të ushtarakëve. Absolutisht, po të Paramilitarëve. Po. Çka ç'punë kanë ata në këtë proces? Çdo njeri kish vrarë paramilitar. Edhe unë sot më mbron më orë prag shtëpisë. Absolutisht. Pra kjo është problemi. Dhe pastaj thon drejtësi, këtu s'ka çështje drejtësie më. E çka mendoni ju, a do të lirohen ata? Unë uroj që të lirohen, po kjo drejtësia e këtyre, kjo drejtësia e mbrapshtë e këtyre ndërkombëtarëve, unë nuk një mendje më thotë që një pjesë do të lirohen, një pjesë do t'i mbajnë në shkallë të parë, pastaj në kur shkojnë në shkallë të dytë mund të lirohen. Cilat do të lirohen sipas teje? Mendimi yt? Unë mendoj që ata do të lirojnë Kadri Veselin dhe Rexhep Selimin në shkallë të parë dhe pastaj Baca Jakup edhe Hashimi e fitojnë në shkallë të dytë dhe lirohen. A e sheh ish presidentin Thaçi përsëri në politikë në Kosovë? Unë do të doja që të kthehej. Nga disa deklarata dhe nga disa intervista që ka dhënë kohët e fundit, kam parë një stepje të tij që nuk do të përzihet më në këtë. Por ama unë do të thosha që i duhet Kosovës sigurisht. Duhet të kthehet sepse ka një karizëm, ka një ashtu mund ta bëj bashkë opozitën e cila është bërë pikë 5. Pra le ta themi, opozita në Kosovë është secila është pikë 5, secila në hesap vetin, kanë futur duar në xhep edhe po rrinë me duar në xhepa. Pajtohna plotësisht. Rrish me duar në xhepa, në opozitë nuk është opozitë. Shumë është sehirlik. Pra hajde dalim dhe bëjmë sehirlik. Po bo paterice e pushtetit. Po nuk do të thosha paterice e pushtetit, po pushteti është duke shfrytëzuar këtë sehirlikun e tyre. Të paaftësinë e tyre për t'u bashkuar, të paaftësinë e tyre, mungesën e karizmës, mungesën e një individi, një personi që t'i bëjë bashkë për një luftë politike. Pra, problemi është një luftë politike, por një luftë politike jo si kjo që bën Albin Kurti, kjo nuk është luftë politike. Pra, luftë politike me të akuza unë në fillim kur filloi procesi politik në Kosovë pas luftës, pra në 10-15 vitet e para ka qenë një proces politik i ëmbël, i këndshëm që ishte shembull për pjesën tjetër të shqiptarëve. Që shi si bëhet politika në Kosovë, pra normalisht me ato akuza, po pa akuza të cilat, pa sharje, pa fyrje, pa denigrime, pa këto gjërat dhe edhe procesi zgjedhor ishte i këndshëm. Tash jena mazizit e ju. Tash juve na keni kopjuar neve dhe kjo është. Jo mazi. Nga njëra anë vërteton që jemi një popull, një komb, pra nuk ekziston kombi kosovar, këto prrallat e kombit kosovar nuk ekzistojnë. Nuk pra pajtohesh me me Nexhmedin Spahiu që thotë kombi jo, kosovar? Jo, nuk pajtohem se nuk ka komb kosovar sepse shik, kombësia e thot Fan Noli, Fan Noli nga një shprehje pra. Unë jam me Fan Nolin dhe jo me Nexhmedin ose me kë tjetër. Fan Noli thotë që Fenë mund ta zgjedhësh. Pra fenë njeriu e zgjedh. Musliman, katolik, po, budist, çfarë do. Çka do po. Kurse kombin nuk e zgjedh dot se ke lindur. Pra aty ke lindur. Po, dhe që ta ndrosh kombin, duhet më parë thotë marrësh një një vulë, një, një vulë të tradhtar. Po. Pra kjo është, pra unë jam po. me Fan Nolin, nuk jam me Nexhmedin. Po vërtet. Po kur jemi te tek vrasjet që i përmendëm më herët, të vrasjet e pas luftës të eksponentëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kush mendon që Atëherë, se shpeshherë e kanë gjujt SHIK-u tek kështu? Duhet të kemi një vrasje të pas luftës të eksponentëve politik të të, të LDK-s, LDK-s, unë mendoj që duhet të gjenden brenda radhëve të LDK-s, sepse nuk ka pasur asnjë edhe le ta shohim shumë në aspektin e thjeshtë. Do marrim thjesht ta zëmë se nuk kemi lidhje me këtë punë. Dhe po dëgjojmë që një vrasje politike. Okej. Këta që dolën nga lufta krijuan partinë e tyre politike dhe kishin boll akuza në kurriz. Kishte edhe plot probleme sepse kishte edhe një sepse duhet të kemi një parasysh një pjesë që dolën nga UÇK-ja menduan se mm. ju përkiste Kosova, edhe filluan edhe ta ekzagjeronin, pra me këtë se u, ne kemi çliruar, ne u kemi çliruar, merr atë, merr atë, merr këtë, pra kishte edhe ekzagjerime të tilla, kishte edhe budallëqe të tilla, po, pra nuk po. nuk përjashtoheshin këto. Dhe këta që dolën me këtë forcë politike nuk kishin asnjë nevojë të vrisnin kundërshtar politik të një partie politike të fuqishme, sepse LDK është një parti politike e fuqishme. Absolutisht. Politike e fuqishme. Partia po, sepse kjo jo vetëm që nuk i lejon të hiqte mundësinë për të bërë përpara, për të marrë elektorat, por i bënte target pra me gisht, shih këta që të vrasin, shih këta që të bëjnë. Dhe përsëri këta e morën gishtin, pra këta të vrasin. Ndërkohë që nuk kishin nevojë të vrisin asnjë zyrtar të LDK-s. Unë mendoj që vrasjet e zyrtarëve të LDK-s kanë ardhur për hesape të brendshme të LDK-s për nevoja politike të pas luftës, sepse pas luftës ndryshoi rrjedha politike në Kosovë. Pra ti po thua vrasja është brenda LDK-s? Unë mendoj që vrasjet janë brenda PDK-s, brenda LDK-s për nevoja politike të fraksioneve të ndryshme, të njerëzve të grupeve të ndryshme brenda LDK-s.